Rusia më bështetë Serbi në qëndrimet e saj kundër Kosovës. Zëdënësia Ministrisë së jashme Maria Zakarova në një intervist për versionin balkanik të Russia Today lëshoj sulmet e zakonshme në drejtim të udheqësve në Prishtinë, duke pretenduar se vetëm Beogradi është treguar pal konstruktive dhe se dëshiron një zjidhje kompromisi pajsore u përgjigj edhe ndaj akuzave të Kosovës se Serbia me shtys nga Rusia po kërkon luftë është një gënjeshtër e cila ka për qëllim diskreditimin e Beogradit dhe largimin e vëmëndjes nga spastrimi etnik që përbojët në Kosovë dhe Metoji. Gjithashtu është një përpjekje për të larguar vëmëndjen nga Kurti, si e të cilit është bërë normalitet i ri. Se përket sulmit armatosur në Bajnsk të Kosovës, zyrtarja ruse të thase nuk habitet që populli serbë po përpishet të mbroj vetën, pas atyre që i quajti fjallë të të mershme të kurtit në Bruxelles, se serbët duhet të paguajnë dhe të vuajnë Zaharova kritikoj këforin dhe Euleksin me pretendimin se këto forca pajqeruajtës në Kosovë as njëherë nuk e kanë bërë punën si që duhet, ndërsa sulmoj edhe ndërmjetësimin e bashkimit e Europian në dialog. Bëja ka diskretituar plëcish vetën si ndërmjetës. Kjo nuk ka ndodhur vetëm e Kosovën, liçka e njashme ndodhi me Armenin. Ata nuk bënë gjë tjetër veç provokimeve që qua në shpërthimin e situatës, e cila mund dhe duhet të zgjidej me mjetë e juridike dhe politike, duke marë parasysh të gjithë së fondin historik të situatës. Zëdënësia Ministrisë e Ashmeruse akuzaj përëndimin për një sulm hibrid dhe të drejt për drejt ndaj ortodoksis në një përgjishje lidhur me dyshimet e ngritura nga deputetja britanike Alishia Kerns se kisha ortodokse serbe mund të jetë përfshirë në kontrabandën e armëve në verit Kosovës.